Forumi i biznesit të vendeve të procesit të Berlinit me mbi 180 pjesëmarrës theksoi edhe një herë angazhimin e ndërkombëtarve për forcimin e marrëdhënieve ekonomike të Ballkanit Perëndimor. Për ekspertët, investimi prej 9 miliardë euro po shërben për rritjen e investimeve në Shqipëri, por edhe në rajon. Ballkani Perëndimor është përballë dy agendave, është agenda e gjelbër dhe agenda digjitale. Dy strategji që do të bëjnë të mundur tranzicionin digital dhe të gjelbër në ekonominë e vendeve Ballkanit Perëndimor. Kjo kërkon investime dhe vendos para këtyre vendeve sfida nga më të shumtat. Nga ana tjetër, Bashkimi Evropian ka shprehur mbështetjen që ti përballoj këto dy tranzicione në Ballkanin Perëndimor nëpërmjet instrumentave të financimit. Sa i përket zhvillimeve ekonomike në arenën ndërkombëtare, Gëroni u ndal tek marrëdhënie tregtare mes BE dhe Kinës, politikat e së cilës janë kthyer në një shqetësim për bizneset evropiane. Dy janë nga sfidat kryesore që ka sot Bashkimi Evropian me Kinën, është sistemi i tranzicionit energjetik, veçanërisht në fushën e industrisë automobilistike, ku Kina do të marrë rolin e liderit në prodhimin e makinave elektrike dhe teknologjisë që lidhet me të, në kuadrët të tranzicionit energjetik që Bashkimi Evropian ka përcaktuar deri në vitin 2050, edhe në kuadrin e angazhimeve të protokollit të Parisit për ndryshimet klimatik. Një nga synimet e Bashkimit Evropian për periudhën 2021-2027 është rritja e investimeve në Ballkanin Perëndimor në vlerën e 2 bilion eurove.